Përshëndetje të nderuar miq, dhe mirë se vini në takimin ton të përditshëm me ditë pas dite. Jemi drejt për së drejti në ekranin e RTS 1HD për të folur së bashku me një pjesë të ekipit tim. Vajza, jeni në shumicë këtë sot jemi. Përshëndetje shumë Lej Kraja, përshëndetje mirë se vini edhe një herë. Pranver në studio, megjithëse ju sot. Jo, unë nuk jam pranver, jam ju jeni veshur me të errta. Ne jemi prap ngjyrave, njeriu gjë është totalisht e kundërt. Por ja që ndodhe rëndësishme që kemi marrë vibe-in e njëra tjetrës dhe do të nisim do të startojmë një herë me temën e Santana Çomorës, do të flasim për kujdesin, për lëkurën dhe trendet e pranverës në prekjet estetike, sigurisht të gjithë e dim që vjen pranvera dhe jo vetëm me trupin, por edhe me fytyrën duhet të dukemi sa më mirë, sepse në fakt fytyra është kartvizita jonë e parë. Me atë kemi në dorë që të prezantohemi të tjerëve dhe sigurisht po dukem mirë, po dukem bukur, po dukem më të rinj, patjetër që marrim vëmendje dhe pjesët e tjera. Po korrigjuam edhe një gjë të vogël gjatë rrugës. Pjesët e tjera rrugullohen për një herë. Kemi kënaqësinë të kemi të ftuar pranë në studion ton dy vajza profesioniste pikërisht në këtë fushë, dy zonja të nderuara. Ato janë Abigail Amuça, mjekë estetiste. Përshëndetje, mirë se erdhe Abigail. Ti jetoni në Shqipërisë? Po, jetoj në Gjermani. Ë, interesante të kuptojmë edhe çfarë janë trendet atje dhe Odeta Nelko, fibro artist apo të themi një artiste në modelimin, dizajnimin e vetullave. Që vdiqëm një qikë për vetullë, ngellëm e laps në dorë, dhe me thë. Odeta Nelko, mirë se na erdhe pra në studion të, këshu po që të prisnim. Rrim të flasim për ty. Ajo që është e bukur e gjithë të gjithë, është që të dyja vajzat kanë nga një profesion ndryshe? Po, ndryshe, unë jam... Laborante? Po, laborante dentare. Ajo i po, kanë lidhje me njëra tjetër. Kanë lidhje me njëra tjetër. Modelim, sy për detaje, kështu që për shtaten. Edhe mua më kanë ndihmuar shumë, do më thëmë profesionin më parëshëm, që ti lidhë të dyja bashkë. Pavarësisht që tani kam dy vite, që jam pozicionuar më shumë të make-upi permanent. Ndihem shumë mirë e bëj me kënaqësi, se kjo është e rëndësishme. Ta bësh me kënaqësi është shumë e rëndësishme. Mbas të 30-tave e kupton që kush është profesioni që të përshtatet më shumë. Në fakt, dielli, pranvera, të gjitha këshillat që vinë në këto momente, në çdo aspekt në lidhje me fytyrën kanë bënë pikërisht me këtë ndriçimin e tepërt, goditjen e mbrojtjes, lëkura, nga gjitha këto faktor atmosferik dhe duhet të thënë që dielli në përgjithësi në pranverë është shumë herë më i fortë dhe duke qenë se është ende freskët e nuk e kuptojmë rëndësinë që ai ka dhe dëmtimin që ka bërë që na bëson. Po, po. Duhet ta nisem me Abigailën për aspektin e të gjithë kësaj kure të vazhdueshme që duhet të kemi ndaj vetes. Jo vetëm në këtë moment që dielli ka rrezet më të forta, por edhe gjatë gjestinës, të cilat momentalisht janë në pranverë. Po. Çfarë duhet të kemi parasysh për të qenë sa më mirë me veten? Atëherë të korrigjojmë në një detaj shumë vogël që ndonjëherë një gjë vogël është përfshirë në tonë, se është më rëndësishme të luajmë originalitetin. Të rrinte originalja. Atëherë këshilla që do jepja unë sigurisht është e para është mbrojtja e lëkurës. Dielli është armiku numër 1 i lëkurës. Neve na pëlqen të rrinë rrezet e diellit, marrim atë ngrohtësinë, ama duhet të dimë që e dëmton shumë lëkurën. Pra, kujdesi kryesor është me SPF-ja. SPF-ja duhet t'jetë e panishme si në pranverë, si në verë, ashtu dhe në dimër. Pasi njerëzit e neglizhojnë edhe në periudhën e dimrit, thonë që, ok, tani nuk ka diell, nuk po e përdorim, ama nuk është e vërtet. Si do që t'jetë edhe në dimër, ka reze, kështu që mund të na dëmtojnë lëkurën. Në dimër, normalisht lëkura është më e ndjeshme, më e acaruar dhe tani që ka ardhur periudha pranverës vjen re edhe më shumë dëmtime të lëkurës. Pra dalin në pa. Më në pa. Po. Son mendoja ç'a ka lëkura ime. Po, tani dalin më në pa. Faktikisht vërtet jemi të gjithë edhe të mbinarkuar në një puçër, në një lloj acarimi të vogël, duket sikur, domethënë gjithë dëmtimet çfarë ka përsuar lëkura gjatë dimrit shfaqen tani në pranverë. Okay. Prandaj neve gjithmonë sugjerojmë një trajtim të lëkurës, posaçërisht një peeling të thellë të lëkurës, ta pastrojmë domethënë gjithë ato papastërtinë që ka mbledhur lëkura jon gjatë gjithë dimrit, rritime, të gjitha këto. Mirë, kur rekomandohet të kemi të fillojmë depilimin apo pjesën e lazerit të themi tashmë atë pjesë? Në këtë moment e pikërisht atë po ndiqni në insert. Çfarë është depilimi nga epilimi?
ka një diferencë, besoj që. Sigurisht, sigurisht që ka një diferencë. Atëherë depilimi është, domethënë, depilimi dhe epilimi kanë dy ndryshime shumë rrënjësore. Depilimi është thjesht kur ti se po shpjegoj me terma të thjeshta, neve heshim shimet vetëm në mënyrë permanente. Të lehtë, momentale, pasi shimet do dalin përsëri me strish, pra që ato me me vaks ose me sheqer, ose është edhe me bris, po ndërsa epilimi është diçka më e thellë se kjo, përqendrohet posaçërisht për të hequr komplet rrënjën e shimes, pra një mënyrë permanente përfundimtare e tij. Që aty fillon dhe aty mbaron, apo kam kohë mirë mbajtje kjo gjë? Sigurisht, normalisht trajtimet për lazer varion nga 8 deri në 12. Pasi mbaron gjithë trajtimet e duhura, atëherë i sugjerojmë që të paktën një herë në vit të bëjë një mirëmbajtje të trupit. Pasi sigurisht hormonet varet nga trupi njeriu, hormonet luajnë një rol tepër të veçantë, mund edhe të na dalin ndonjë shime, është permanente, nuk është përfundimtare. Normalisht ndonjë shime mund të dali, po jo si më përpara, si siç e ka pasur komplet trupi. Prandaj i sugjerojmë mirëmbajtje një herë në vit që të trajtohet. Kur rekomandohet në të periudh lazerin prandaj? Fillojmë që tani që jemi në prill. Normalisht lazeri nuk ka periudhë. Nuk ka. Teknologjitë e reja që janë për mos e fundi moderne mund të bën edhe në verë, edhe në pranverë, edhe në dimër. Po, ashtu është një herë në muaj. Se shumë gjëra tani çfarë ka dalë në tendencë me që se po. Në një gjë që nuk e di mende, ç'na pret. Për pjesën e lazerit. Po, të gjithë gjë që nga ana nga kjo botë që po zhvillohet gjithnjëherë më shumë. Normalisht çdo ditë më shumë dalin trende të reja, si për fytyrën, edhe për lazerin, bëjnë teknika të reja. Momentalisht, më in janë atje hydrafesho, është hidratim i thellë i lëkurës, ajo përdoret më së shumti atje, pastaj peeling thellë i lëkurës, carbon peeling, me mezoterapit përdoren, po hydrafesho është më e kërkuar atje momentalisht. Neve që e kemi të klinika atje e kërkojnë jashtë masë shumë. Edhe tani, të lutem tek pjesa e lazerit, sepse ajo që përfshinim këto momente në mbulim janë meshkujt. Meshkujt janë një kategori e cila gjithnjë më tepër po i shtohet pjesës e epilimit permanent, sidomos meshkujt të cilët duan estetikisht duken mirë dhe nuk e kanë problem këtë pjesë. Ka një moshë të caktuar në të cilën mund të niset lazeri tek meshkujt? Dhe e dyta, e ka efekt, do të ka akoma interes të njerëzve që vjen duke u shtuar dhe ka efekt vërtet te meshkujt si tek femrat? Atëherë, mosha është njësoj si te femrat. Normalisht ne rekomandojmë 18 edhe sipër. Por mund të merren edhe në moshë më të vogël, por gjithmonë me rekomandim të mjekut, edhe nëse ka probleme vërtet shumë të mëdha, që është e nevojshme ta bëj. Por ndryshe 18 vjeç edhe sipër. Ka për më herët. Ke për më herët. 10 vjeçë. Ke pa, ke pasur probleme. Në Amerikë, jo, thjesht mami ha të depilohesh komplet dhe ishte shumë e dhimbshme. Mami më ka qenë shumë e dhimbshme. Jo, po jo me lazer, po flasim për lazer. Me lazer, me lazer. Me lazer. Ka qenë shumë e dhimbshme. Normalisht ne nuk marrim njerëz që janë poshtë 18-shës, por siç e thash kur ka probleme të tilla, atëherë me lejen e prindrit edhe sigurisht me konfirmim nga mjeku, atëherë edhe i pranojmë. Edhe i merrni përsipër. Si duket interesi i meshkujve? Vjen gjithmonë në rritje. Jam habitur pasi mos e shumti normalisht janë femrat ato që kërkojnë më shumë ta mbajnë veten edhe duan të ishin qafe, qafe, shime të këtu. Po, apo këtu? Se nëna intereson këtu, jo gjëra. Këtu, edhe këtu, edhe këtu. Po mos e shumti janë andej. Kam dëgjuar që vuajnë më shumë meshkujt në këtë pjesë. Kanë shumë kanë më shumë shime ata dhimbje, sepse kanë pjesë më të mëdha. Varet, po edhe qimja është ndryshme nga e femrës. Normalisht është më e fortë. Bëhet për heqjen e njollave, për puçrat, për poret, për të t'i dhënë një fytyrës një rifreskim, për të heqë gjithë papastërtit, po tonifikim, nxitet kolagjenit, është shumë e sugjerueshme, sidomos në periudhën e pranverës. Është një nga gjërat që mund të përdoret. Bëhet gjithashtu edhe nga meshkujt. Rejuvenation gjithashtu bëhet nëpërmjet lazerit, varet ka disa lloje aparature që mund të përdoren. Po lidhje me botoksin e me fillerat?
Që mos e teprojmë, mos arrim tek pjesa që është e dukshme dhe... Po, gjithmonë jam që të qëndrojmë te naturalia. Jam shumë dakord që ti bëjmë. Janë trende ende? Janë zakonisht trende. Është trek gjithmonë në rritje. E kërkojnë shumë, sidomos vajzat e reja. Por, për vajzat e reja, mos shumë ti do sugjeroj të baby botox. Jo, direkt, po, këto të voglat, këto të voglat, që të qëndrosh aty të naturalja, thjesht një rifreskim të lëkurës, diçka për këto linjat e imta të fytyrës. Jo shumë të egzagjeruar. Po meshkujt? Vazhdojmë të meshkujt. Ti në jenë në vënd të cunave të ansë. Po, mi më tani u pa shumë. Po, pëse jo. Interesin, kemi në mëgo Klajdi. Mosë shumë ti... Po, mosë shumë ti jashtë... Ndjem të e kërkoj një ashtë masë botoxin. Për pjesën e syve, që duan mos kene edhe ato rrudhe, normalisht e mëritojnë edhe ato pëse jo. E kërkojnë. Nuk është gjë e keqe të kujdesesh për veten në fund? Nuk është gjë e keqe, absolutisht. Po moshat e më të thyrë, të themi, të moshat mbi 50. Mbi 50. Ambahen, dhe më thënë, kërkojnë emrat gratë? Në moshën 50 vjeçare janë burrat vërtet që e kërkojnë më... Po, e kërkojnë më shumë të botoxin. Po, vetura me burrat o deta, se të kalojme të vetura. Në Shqipëri akoma jo, jemi gogja, kemi tapu. Akoma më kanë filluar, e? Se unë njën të që i presin, i shkurtojnë... Pa tjetër, po, po, mi e mbajtë në Shqipëri. Po, për t'i bërë tatuash nuk kanë filluar. Jo, tatuash jo, në Shqipëri jo, unë klientin e vetëm. Deri tani e kam pasur një djalë para një dy vjetësh, por që ishte nga Gjermania, dhe ai nuk ishte shqiptar. Edhe i kishte ndodhur një... Një skeptik në përgjithësi? Gjithë shqiptarët? Një incident edhe unë ja bëra, do më thonë, edhe nga shumë i knaqur. Skeptik njerëzit janë, që shqiptarët janë pak popull mos besues, kam kuptuar, edhe duan t'i japësh çik siguri, por edhe tentojnë, kështu që e kanë pranuar shumë. Permanentin... Jam plot të gjitha e gjërave për të qenë sa më e lehtë me vete, të jesh më komode, se në mëngjes të duhet të bësh grim, mua më pëlqen ky grim i përhershëm, dhe çfarë është në të vërtetë? Grimi i përhershëm është një rimodelim, mund të themi, i vetullave, ose i panelit syrit, ose i konturimit buzëve, i pigmentimit buzëve, që ty të bën këtë që sa po the edhe ti, të shkurton atë rutinën e mëngjesit, të përmirëson jetën, sepse ti ikë në plazhe, ke make-upin që të qëndron. Ashtu në vërë, nuk lëvizë gati për një foto. Ke tani panelin? Jo, nuk e kam panelin tani, se nuk ja bëj dot vetes time, por dhe e kam për me lapës, po me zi e bëra dhe unë, fshi këte, fshi ande. Me i kujqoshja është halë. Po, fikë. Po si del paneli permanent, jam shumë kurioze. Duket shumë bukur, po, shumë natural, duke qënë se dhe qërpikët janë para që dalin, japin atë efektin shumë natural, dhe nuk e kuptojnë. Dhe me thënë... Në afat kohorë, thuet një deri në 3 vjetë, për fakt i kishtë gjatësin edhe më tepër. A duke të shëmtuar kur zbehet? Tela jo në gjyre, se vetëm atë problem, dhe me thonë. Vetëm e jo në pengon, të përri. Jo, normalisht, sekreti kjo është që në qofë se bën një herë, ti do vishtot apo shprapë. Në këto momente, dhe kjo bëhet me microblading? Jo, kjo nuk bëhet me microblading, kjo bëhet me makinerinë e tatuajëve. Që nga shumë e hollë. Është shumë e hollë, kjo është një eyeliner shumë i hollë, kjo është një eyeliner dekorativ që është pak me i trash. Gjithashtu kemi dhe baby eyeliner, kjo mund tjetë një baby eyeliner, po baby eyeliner është pa bisht. Bëjtë në fundin e syrit. është pa të bishtin, do me thënë, në fund. Në atë të zgjatur. Edhe baby eyeliner trash edhe linjën e qërpikve dhe qërpikët për të duken më të plotë. Pigmentimi i buzëve dhe aji shumë interesant për pak. Pigmentimi i buzëve është shumë interesant. Se dhe me mosh nuk merë ma të buzëve. Pak mosha pak më të mëdhaj bëjt pigmentimin e buzëve. Po, edhe në lapsin ku përdojnë. Sepse përtojnë, me kalimin e moshës nuk kemë basë edhe më shumë nerva që ti lyesh buzët dhe të jep jetë. Ka dhe një loj fryrje që jep kjo loj... Jo, nuk jep asnjë loj fryrje, ajo thjesht jep një plotësim të buzës, një rikonturim, dhe faktikisht i trash pak buzët, 0.5 deri në 1 mm lejohet që ti trashësh në përmjet pigmentimit, dhe e perfekcionon edhe formën, edhe i jep kjo njërës më shumë jetë. Pra me njërë? Apo njërë të shumë jetë? Faktikisht ka ishtë ndezura janë vetëm në momentin ku sa po i kem baruar, sepse dhe buza merë një entje të vogël, pasaj në bas një muaj që është edhe faza e shërimit të lëkurës,
kalon, do me thënë zhë gjë dhe merë një pamje shumë shumë natyrale. Jam duke me nërë sa për do isha gjithë kohë se lyre. O, zë. Nuk kemi halin të se ti e bukur gjithë se si të kraja. Se ti du ishte jeta ime. Po, jeta ime dhe shumë e letë. Do pasat të lecëm jetën. Do duja këtë dhja dhe një gjithë tjetër. Do që ke pak të vetullat e këtë problemi. Të vetullat, edhe pikërisht të vetullat e aty do isha dhe unë, po a ka rezi për penetrim mikrobesh në këtër momente, dhe me thënë se? Jo, është reziku zero. Zero. Se të pak të ne dhe vetë klienti duhet sigurohet që momentin që shko në një permanent make-up artist, duhet të shikoj që çdo gjë hapet në syrin e ti, edhe ato kokat janë një përdorimshe, hapen aty, përdoren dhe pasta hidhen, sepse normalisht edhe ajo... Pra duhet jetë edhe klientë të vetë kujdeshme në vëndin kërshkone. Për ti meje, do me thënë që duhet jem shumë kujdeshme dhe vetishme, edhe vetë klienti duhet jetë shumë i vëmëndshëm që ta shofi, sepse asnjëherë nuk i dihet... Të ketë një huri në vëndin kërshkone dhe sigurisht kemi respekt për gjithë ata që bëjnë këtë punë, po është e rëndësishme që dhe vetë i kushtojmë Unë duhet të flasë pak për mikroblendin. Sa kohë bëj që ka hyrë në Shqipëri dhe pse është këtyre ka shumë në trend ky realizimi permanent i vetullave të semi? Po i vetullës në fakt e mbi zotëron. Në qëse njerëzit mendojnë për eyelinerin edhe për, sepse penelin e syrit njerë e bën njerë se bëjnë, nuk dalin në mëngjes pa lyer vetullën. Dhe më ka shumica, ka njerëz shumë natural që nuk e lyen, atyre nuk ja u rekomandoj t'ja u bëjnë në qëse nuk duan që ta bëjnë, do me thënë, microblading, sepse duan të rinë natural dhe shumë mirë që letërim të tilë, po shumica e bëjnë, lyën gjdo mëngjes, kështu që zgjedhin të rrugën që të vinë të bëjnë microblading, që të shpëtojnë, edhe mos rinë më me lapsin, ufshi, sufshi. Po efekti pudër? Efekti pudër është... e njëta e gjë? Ndryshon teknika. Kozjatja? Microblading bëhet dhe mënyrë manuale bëhet me dorë, në përmjet një një mbajtësi dhe disa teheve të holla që vendosen aty dhe bëhet një gërvishje lehtë në lëkurë. Ndërsa powder brow bëhet me makinerinë e tatuazhit. Është një lloj tatuazhi që zbehet në kalimin e kohës, nuk qëndron me vite. Po thuaj se të gjitha format zbehen me kalimin e kohës, pra duhen rigoditur. Zbehen, po, duhen ribër, ose në qofse është bërë në mënyrën e duhur, duhet ta lësh të zbehet dhe pas e mos e bësh më. Në qofse nuk do duash ta bësh, por ata që e bëjnë një herë ngelen aty dhe do ta bëjnë prapë. I bëjnë puna dhëmb dhe se bëjmë më për shembull. Por varet dhimbja varet nga personi. Ka njerëz që ndjejnë dhimbje, ka njerëz që nuk ndjejnë fare dhimbje, ka të tjerë që pranojnë dhe nuk e kanë problem. Po me kalimin e viteve dhe anestetikët janë përmirësuar, janë përmirësuar. Dhe microblading në fakt mund përdorësh edhe anestetik krem dhe anestetik gel që është më efektiv. Shumë më fort dhe më momentin që bëhet kjo çarje e vogël në lëkurë. Çfarë ngjyre dhe çfarë forme duhet të ketë një vetull perfekte e bër tatuazh që mos duket tatuazh. Një vetull perfekte, perfeksioni nuk ekziston, por ne afrohemi aty që ta arrijmë atë. Se çfarë duket, se përgjithsisht ky është problemi. Njerëzit janë bërë të gjithë. Duhet që patjetër të ndiqet linja e natyrale e formës naturalet personit, në përmjet matjeve dhe një kompasi që është të ndimoni është mase shumë që të arishë simetrit të dyja vetullave, duhet të ndjekësh pa tjetër linjën dhe në qovë se klienti kërkon një vetull që është jashtë naturalet vetë, do me thënë duhet të argumentosh që kjo nuk është edhe që nuk është një mita me të bërë. Pastaj ngjyra gjithashtu luan një rol shumë të rëndësishëm, sepse nuk mund të kërkosh një vetull bjonde një ngjyrë të zezë, për shembull, sepse dominon shumë, si që janë pas bërë dikur vetullat, dhe prandaj njerëzit janë pak skeptik, do me thënë sot, sepse shikojnë. Ti më the, okej, naturalin ti ki më të zezë, po, është e vërtet. Më kafe... Dhe tani nuk jam munduar fare, se njërëzit duke dalojnë fare që i kam bërë. Fare. Dhe ne i kemi bërë dy seanca, se zakonisht me një seancë të rrugë gjanë naturale. Sa bukur i kefe, do thema, nuk i kam të bërë. Dalo të rrdi ku, po. Ti e plotëson edhe me pjesën tjetër të mamis, kështu që je në atë raste që ta ndëron punën. Unë kam dashme bërë më kafe, në gjyrë më të hapur. Doja, këm gullja kotë, dhe më thënë, kështu që... Mira është gjithmonë që të qëndrosh një tonalitet pak më të ullët, sidomos të seancë e parë, sa personit të imësët edhe pak syri, dhe pasaj të seancë e dytë mund, po është më mirë një tonalitet më pak, se sa një më shumë, dhe mos kesh mundësi të thesh më brapsh. Po për qërpikët, po qërpikët, faktikisht, dikur kanë qënë vetëm X-Stationi, po tani ka dalë një
tani nuk ka dal tani, por që po bëhet shumë tani, kthimi i çerpikëve, lash lifting, po e praktikojnë shumë njerëzit, sepse nuk ka efekte anësore, në përditshmëri, nuk duan aq shumë kujdes sa çdo X-stationi, sepse X-stationi do pastruar shumë mirë, do laq çdo ditë, do krefur, nuk duhet të flesh përmbys. Ndërsa LVL-ja është më praktike në përditshmëri, edhe ngjan shumë bukur. Çfarë kërkohet më shumë? Të dyja. A Bigel, po në Gjermani? Se nga gjitha këto që dëgjuam përsej përket vetullave, kush janë më trendet? Në Gjermani për çerpikët X-stationet janë për momentin më shumë. Shumë të kërkuar. Janë shumë të kërkuar. Po sepse do duan të theksojnë edhe çerpikët e tyre. Po, edhe gjermanët nuk është se kanë edhe shumë çerpikë dhe mos shumë ti bëjnë, i bëjnë këto. Ama unë preferoj lash lifting. Një procedurë për të cilën unë kam dëgjuar dhe që në përgjithësi në Shqipëri nuk është futur, është një procedurë e cila ka të bëjë me pigmentimin e lëkurës me make-up permanent. Edhe po, kjo tani? Edhe kjo tani na duaj. Me thënë të drejtën, nuk kam bërë një trajnim për këtë. Nuk e kam hedhur akoma në treg, nuk e di Leja, e kemi bërë muhabet dikur. Ne ishim bashkë kur ti e nisë edhe, si do me thënë, make-up permanent në bistria. Por që duhet praktikuar shumë, duhet gjetur njerëz që të bësh të ta shofësh që jep rezultat vërtet apo jo, sepse striat janë shumë të vështira. Shumë. Kështu që në portret, por kam parë në portret, për rrathët e zinë syve e bëjnë. Po këtu në Shqipëri nuk ka filluar të bëhet ende edhe. Po për gjithë fytyrën jo. Kam parë, është një e bëjnë, jashtë e bëjnë, ama nuk është se është përhapur shumë. Në rrezikshëm shumë. Edhe shumë rrezikshëm ndonjëherë. Të pigmentosh, domethënë, lëkurën dhe ta kesh permanente. Po mendoj për njerëzit që vuajnë nga njollat e fytyrës. Besoj që do ishte ideja. Tjetër gjë, do të rishë ata të zënë se kemi bëjmë një injeksion pak më gabim. Ka mundësi të kthehemi mbrapsht apo duhet të kaloj efektin në kohë? Tani si janë këto? Shkrirjes, botoksit, fillerit, apo çdo ndërhyrje të vogël? Rikthehet. Normalisht se botoksi zgjat 3-6 muaj, kështu që i kthehet normalitetit. Nuk ka asnjë lloj problemi. Po nëse nuk kemi kohë të presim 3 muaj, çfarë procedure mund të ndiqet për të zhdukur efektin e botoksit? Për të zhdukur, normalisht e kemi edhe efektin e mund ta bëjmë direkt, kështu që me teknologjinë e fundit absolutisht kanë dalë mjete. Kështu që njerëzit mos trembën, mos trembën. Thonë më shke botoksi keq edhe. Vetëm duhet të dim se ku shkon. Mezoterapia, po më s'pëm kujtua dhe fjala tjetër, më fjala, është një proces tjetër. Dermapeni? Jo, nuk është dermapeni, është një gjë tjetër që e kam për pogullës. Shpullë të acidet hyaluronik në fytyrë. Po. Besoj se dhe ndeja shumë e përhapur kjo pjesa? Shumë, po edhe këtu është goxha e përhapur, edhe në Shqipëri. Profilo, se s'po më kujtoj, profilo. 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 E kam gjuar, edhe këtu është goxha e përhapur, ama sigurisht ende fillojnë trendet pak më herët se këtu, po dhe shqiptarët janë gjithmonë në kërkim të këtyre gjërave të bukura. Kush është aparatura më e famshme për momentin ose ndërhyrja më e famshme për momentin që njerëzit e kanë kështu shumë si trend apo s'ka vetëm një? Janë shumë, ama botoksi është gjithmonë trend. Okej, kemi folur kaq shumë të botoksit, se kanë gjithë që nuk ka më asgjë të keqe të bësh botoks, më ngre pak dhe vetë lëndsi. Po, vetëm të dyja bash pak botoksit e pak microblading edhe jemi okay. Ja, ne kemi shumë vetë llave që ta bëjmë, ne që ti ke mend. Ti më vë gjithë. Ti e ke pastaj të gjitha çimet që kemi në tru duke u epiluar. Ajo është më kurioze një herë, pastaj. Ajo është e rëndësishme shumë. Është më të drejtën, nuk ka kohë që po i bëj këto drejtimet me lazer dhe ku pas kemi qenë? Po, ku pas kemi qenë? Kemi qenë. Kushten edhe kohë, edhe lekë, edhe gjitha, edhe lëkura është shumë mirë. Papi jemi për bebe. Nuk kemi mazja. Mirë, unë ju falenderoj jashtë zakoni shumë sot që ishte të me ne. Sigurisht, për momentin jemi direkt te microblading, kush e di ç'do dalë tjetër shumë shpejt, jemi bër të presim për tendencat më të reja. Rrugullohet, faleminderit Odet, e di që të kemi shkëpur nga Baby, jo të vetëm 2 muaj ishe gjysa. Shumë faleminderit edhe që nuk të e fare nga sigur e kënë cjerë nga hundët. Ta kesh me jetë. Faleminderit Ami Geqin e erdhe, se e di që vjen nga largë dhe gjithë e kod vishë të këne dhe të flasë është për trendë. Ishte kënaqësi. Mirë, do të shkim tani në një hapësirë publicitare, rikëthemi pas pak për pjesën e dytë të emisionit tonë. Mos u largoni.